Turizmi në funksion të zhvillimit ekonomik dhe proceset integruese ishte titulli i konferences që u mbajt të shtunën e kaluar në Hotelin Olimpik dhe i organizuar nga Qendra për Hulumtime Ekonomike dhe zyra e kryetarit të komunës. Në konferencë morën pjesë ekspertë të kësaj fushe nga disa vende të rajonit. Që turizmi të jetë në funksion të zhvillimit ekonomik dhe të proceseve integruese në kushtet e krizës financiare, e cila shpejt është shëndruar në krizë ekonomike, është e nevojshme të miratohet strategjia antikrizës si pjesë e strategjisë zhvillimore afatgjate. Kjo strategji duhet të bazohet në investimet e shtetit, ndërsa të gjitha subjektet turistike duhet të angazhohen për përmirësimin e cilësisë së shërbimeve turistike, ndërtimin e kapaciteteve të reja hotelerike, ngritjen e kategorisë objekteve ekzistuese, zgjatjen e sezonit turistik, si dhe përshfrytëzimin e rezervave të brendshme. Është përfundimi i tubimit ndërkombëtar turizmi në funksion të zhvillimit ekonomik dhe proceset integruese, si është mbajtur në Ulqin. Këtë tubim e organizuan Qendra për Hulumtime Ekonomike e përkrahur nga Kabineti i Kryetarit të Komunës së Ulqinit. Kjo konferencë e parashkencore, e cila është paraqit me temë turizmi në funksion të zhvillimit ekonomik dhe proceset integruese, ka për qëllim që të bëjë integrimet e vendeve të rajonit me Malin e Zi. Do të thotë, meqense në këtë konferencë janë prezantuar tema të ndryshme, duke filluar për menaxhimin, krizën financiare në turizëm dhe disa segmente të tjera. Qëllimi ka qenë që kjo komunikim të vazhdoj, të përmirësohet, të avansohet, dhe për këtë qëllimi jem ka qenë që në këtë konferencë të cila ka karakter ndërkombëtar, ku marrin pjesë përfaqësues, ekspert pedagog, do të thotë fakultete të ndryshëm nga Shqipëria, Kosova, Sanxhaku, Mali i Zi dhe Shqipëria. Do të thotë që të bëhet një integrim përmirësues të ofertës turistike. Mendojmë që në të ardhmen do të thotë kjo konferencë të marrë një hap më të gjerë, do të thotë që të përfshijë edhe shtete të tjera, shembull Bosnën, Slovenin, Kroacin, Hungarin e tjera tjera, një konferencë tjetër shkencore, e cila ende nuk është caktuar. Pjesëmarrësit e takimit janë të pajtimit se për krijimin e përparësive krahasuese në turizëm, nevojitet se të eliminohen shumë probleme, të përparohet bashkëpunimi me fëqinit dhe të përkrahen investimet. Ne po përpisim nga niveli akademik të jepim disa ide, disa mendime, disa vlerësime lidhur me zhvillimin ekonomik dhe zhvillimin e turizmit, jo vetëm në vendet tona, po edhe në rajonin ton. Mendoj që turizmi është një veprimtari mjaft heterogjene dhe mjaft fitimprurëse, e cila po zhvillohet çdo ditë më shumë. Ne jemi të vetëdijshëm që kriza financiare me siguri do të ketë ndikime të veta negative edhe në këtë veprimtari. Megjithatë, ne jemi këtu që të diskutojmë bashkarisht dhe të ofrojmë spaku mendimin teorik dhe shkencor se si duhet jetë strategjia antikriz. Ne mendojmë që tani për tani turizmi është duke zhvilluar mirë, në veçanti në Malin e Zi dhe pjesërisht Shqipëri. Ne në Kosovë për disa problemet afatgjate politike nuk kemi mundur ende të zhvillojmë në atë pikpamjen e dur, mirë po pretendojmë që në bashkëpunimit politike që do të jenë të ardhmen, ta zhvillojmë edhe sistemin ekonomik dhe turizmin në mënyrë të integruar. Kur flitet për problemet dhe nevojat që ka qyteti mikpritës i këtij takimi, dr. Maksud Haxhi Ibrahimi evidenton si problem kryesor kufirin e të mirave detare dhe mangësitë e planit hapësinor. Fjala ishte të mirat detare, që fatkesisht të mirat detare në komunën e Ulqinit shkojnë në thellësi toksore 2500 deri 3000 metra. Mandej përpos të mirave detare, problemi tjetër që normalisht nuk i shkon në favor të turizmit është edhe plani hapësiror që flet për Valdanosin, që flet për Kepin e Gjeranave. Në aspekte tjera, edhe plani hapësiror i Republikës së Malit të Zi deri me 2020, po ashtu Ulqinit nuk i jep një shpresë apo një mundësi që të zhvillojnë disa lloj të turizmit, pikërisht fjalëshke turizmi nautik, e Ulqini e dini edhe vetë, i ka kushtet natyrore për zhvillimin e turizmit nautik. Normalisht se Ulqini si rajon i njohur bregdetar në Malin e Zi, ka kushtet më të mira natyrore se i ka i befjala se i kanë qytetet bregdetare duke filluar prej Tivarit e deri me Hercegnovi.
Do me thanë, nevojat janë shumë të mëdhaja që i nevojitet rajonit e Ulqirit. Përveç funksionit që ka turizmi për zhvillimin ekonomik, rëndësi ka edhe për proceset integruese si rajonale ashtu edhe ato evropiane, duke pasur parasysh se Bashkësia Evropiane i ka harmonizuar ligjet se i takojnë kësaj leme, gjatë proceseve integruese edhe vendet e rajonit nevojitet të harmonizojnë legjislacionet e tyre me BE-n. Legjislacioni qoftë ai shqiptar, ashtu edhe ai maliitësi, duhet të bëjnë shumë përpjekje në drejtim të përshtatjes së akteve legjislative me ato të Bashkimit Evropian. Veçanërisht në Shqipëri ka një mungesë të theksuar të akteve legjislative në fushën e mbrojtjes juridike të turistëve. Qoftë kjo për shqiptarët të cilët shkojnë si turistë në vendet e tjera, ashtu dhe të huajt, pra që vinë dhe vizitojnë Shqipërinë. Meqense Shqipëria ka nënshkruar marrëveshjen e stabilizimit dhe asociimit në qershor të vitit 2006 dhe është duke bërë hapa drejt proceseve integruese, legjislacioni shqiptar kërkon një përqasje më të madhe pra në aspekt të këtyre politikave. Gjithashtu, Bashkimi Evropian ka aprovuar dhe disa projekte në drejtim të cilat me mbështetjen sigurisht duke ju bërë thirrje Bilës dhe Bankës Botërore, Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, si dhe të gjithë shteteve anëtare në mënyrë të tillë që ta shohin turizmin si një aktivitet jo vetëm prioritar, por që ta shohin turizmin si një aktivitet i cili ndikon në sektorët e tjerë të ekonomisë, por veçanërisht në proceset integruese të popujve evropian. Dhe në këtë aspekt mendoj që si Shqipëria ashtu dhe Malizi duhet të bëjnë përpjekje të mundtejshme në drejtim të këtyre politikave dhe do të thosha dhe më gjërë jo vetëm dy vendet tona në mënyrë të tillë që të kemi politika rajonale në këtë aspekt, sepse nëpërmjet politikave rajonale të cilat integrojnë kulturat, popujt, vendet me njëri tjetrin, do të arrijmë më shpejt që të integrohemi edhe në Bashkimin Evropian. Organizatorët shpresojnë se kjo konferencë do të bëhet tradicionale, se do të zëroj numrin e referuesve nga Kroacia, Hungaria, Macedonia, Italia dhe nga shtetet e tjera, me qëllim të interesit të zhvillimit të turizmit si deg ekonomike dhe të proceseve integruese, sepse afirmon ekonomin dhe diturin në funksion të turizmit të qëndrueshëm në rajon. Të shtojmë se sponsorët e tubimit në të cilin morën pjesë ekspert nga Malizi, Shqipëria, Kosova, Serbia dhe Bulgaria, kanë qenë Ministria për mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe të pakicave, komunat e Ulqinit dhe të Tivarit, qendra për hulumtime ekonomike dhe Eurosik nga Tirana.